temi çfarë duhet kënë parasysh votuesit. Si është mesazhi juaj për ta në 14 majin dhe a keni voton ndryshimin të ndalosh popullimin? Ne çfarë çfarë ndodh? Për dyshë pastaj do rrim vetëm me macë, do marrim gjithë ndaj macë në shtëpi, në një qen, do marrum se ju e keni, po do marrum nga vetëm qen për momentin. Po, më keni një parashikim për rezultatin? Ju keni folur sot për ngjitje me dy kate të Partisë Lirisë. Çfarë doni të thoni me këtë? Ma kisha për flamurin Shkodër, flamuri Lirisë Demokracisë Shkodër e dy kate më lartë se në 6 mars, do të rezultati do të jetë shumë i thellë, pa diskutueshëm. Nuk e kisha për pallat më. Po, se të bëllë janë shtuar. Ju me ndoni që opozita do fitoj. Unë do doja të kisha i takim me ju mbas 14 maj, edhe para pa tjetër, po pas 14 maj të flisha për këtë parashikime të tuaj. Zoti Balla. Sepse kjo do të thotë, kjo për mua, po ta përkthej unë në mënyrë, temi, unë ta përkthej në mënyrë banale, është që ju kur thoni fitore, në rast se do humni, nuk do na njihni rezultate. Nuk ka të bëj kjo me mos njohjen e rezultatit. Procesin e ka dëmtuar qeveria që ende pa nisur. E ka dëmtuar bashkia e Tiranës që ende pa nisur. Dhe shpresojmë dhe urojmë që spaku të veproj, jo si herët e tjera e si në fushatën e parë 5 prillit që nuk vepronte, në mënyrë që t'japin një kontribut organet e drejtësisë për zgjedhje sa më të ndeshme. Nuk mendojmë që Edi Rama nuk do vazhdoj të përdori patronazhistët, që nuk do vazhdoj të bëj kështu pako. Ke patë fjala pako, vetë fjala pako është një lloj mënyre korruptimi. Thotë paket. Pra ju do ta njihni. Pako me lekë të qytetarëve, do të qytetarët kanë paguar, ai ka fituar shteti, qeveria, të ardhurat shtesë vetëm si rezultat i çmimeve më të larta që ka paguar qytetarët, 500 ca milion euro, edhe ky jep 1/10 e këtyre dhe thotë po i bëj pako të madhe, po. Po ju gjithsesi do ta njihni rezultatin e zgjedhjeve ju si Partia e Lirisë. Ne, si Parti e Lirisë, jemi të vendosur të marim pjesë, jo vetëm në një proces historik, se është proces historik, sepse e rikthejmë pluralizm politik në nivel vendor, se e kemi harruar, se e mësuar, 4 vjetë opozita, asë një këshiltar në pushtetin lokal, në Tiranë, në Tërpoj, Sarandë, e në të gjithë Shqiprinë, një gjithë shumë e rëndë, jo për një vënd e Europian, që kjo gjithë mund të eksistoj, për dhe në Afrikë, nuk gjendot në Afrikën e humbur, se Afrika ka dhe shumë vende të zhvilluara, nuk gjendot që të mos ketë një këshilltar opozitar. Kështu që kjo është një betej historike për rivendosjen e demokracisë, të pluralizmit në nivel vendor, se demokracia në radhë parë është vetë vendore, dhe pasi diskutim edhe në fitoren opozitës. Qa mund të bëjmë shumë rilindja? 100% i kishtë ndorë. I kishtë 100%, më me këshilë me tërë. Qa bëri? Falimentoj Kavajën, falimentoj Trado Bashki, dohën të cilat kanë resurse të jashtëzakonshme për të zhvilluar. Pra i kishtë gjitha mundësit të bënde më të mirë, se s'kishtë asi penges. Qa bëri? Bëri një korupcionin më të papar që e din, e ndjenë dhe e kuptojnë vetë qytetarët shqiptarë ku do ku janë. Mjesë, po du të rikëtejmë për e ndimoj dhe opozita me praktisin e saj, po ju e keni thënë këtë mendim. Ju e keni thënë këtë mendim. Zotë Medaj, ishte shumë kënaqësi të kisha sot në program, dhe urojë një vit mbar. Edhe për mua ishte shumë kënaqësi, edhe shpresoj të jemi shpejt. Po edhe në 15 maj, besoj. Po patjetër, e kemi 15 maj. Po patjetër. Për të folur për rezultatin, si do të qoftë ai. Nuk kemi asnjë shqetësim nga rezultati, po në 14 besoj në Tiranë do të bashkohemi sheshe, do bëjmë në një lidhje live atje. Pa tjetër, i këthejemi pas në tërpërje shkurë të mbësitarë, pasi, jo thash, Ilir Meta, Partia e Lirisë është më e qarta, segmentit e të opozitës, vazhdojnë të rrgullirë.